Pyetja e radhës. Selam aleikum rahmetullahi wa barakatuh. Hoxhë i nderuar, Allahu ju dhëntë sukses. Kam dëgjuar që kur bëhet nikahu duhet me pas edhe dëshmitar. Por a është i vlefshëm nikahi nëse është bërë me hoxhë dhe aty në prani ka qenë djali me prindët e vet dhe vajza me prindërit e vet, pa dëshmitar, a kanë gjynah tek Allahu apo ka tolerancë, Allahu ju shpërbleftë. Aleikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Në këtë rast prindrit e inshallah llogariten që janë dëshmitarë, domethënë martesa është publike, e ka prezent më shumë se sa dy njerëz, të cilët janë besimtarë. E vetmja gjë pastaj është diskutimi mes dijetarëve, a vlen për dëshmitar, ose është konflikt interesi nëse është dëshmitari baba i vet, ose është dëshmitari baba i kësajna, dhe unë mendoj që ata vlen për dëshmitar nëse janë besimtarë të sinqertë, për shkak se besimtari i sinqertë nuk e ndron dëshminë edhe nëse është kundër djalit vet, edhe nëse është kundër çikës vet, edhe nëse është kundër vetes vet. Dhe llogaris që ky niqah është i saktë, për shkak se është me lejen e kujdestarit edhe është publik, domethënë njerëzit besimtarët dëshmojnë këtë niqah, Allahu a'lem.